Presidenti Trump i bëri presion një zyrtari të lartë të zgjedhjeve të shtetit Georgia, duke i kërkuar të gjejë votat mjaftueshme për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të nëntorit. Presidenti Trump dhe presidenti i zgjedhur Biden shkojnë sot për fushat në Georgia, në prag të balotazhit për dy vende që vendosin se cila parti do të ketë shumicën në Senat. 10 ish sekretarët amerikanë të mbrojtjes dalin publikisht me një deklaratë kundër përfshirjes së ushtrisë në përpjekje për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash, lajme dhe kronika nga zhvillimet e fundit politike në Washington. Në Shtetet e Bashkuara, më shumë se 350.000 njerëz kanë humbur jetën deri tani nga koronavirusi. Kjo shifër është rreth 1/4 e vdekjeve në të gjithë botën. Dhe ne do të flasim për këtë temë. Do të kemi një material nga Kosova, ku sipas policisë, vendi shënoi një shtim të vrasjeve dhe veprave të tjera penale gjatë vitit që u mbyll. Do të flasim gjithashtu për ngjarjet politike në Rusi gjatë vitit të shkuar. Filloj me lajmet. Presidenti Donald Trump i bëri presion një zyrtari të lartë të zgjedhjeve të shtetit të Georgias, duke i kërkuar të gjejë votat mjaftueshme për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të nëntorit në këtë shtet ku ai humbi. Gazeta Washington Post arriti të siguroi një regjistrim audio të një bisede telefonike të zhvilluar ditën e shtunë dhe që zgjati një orë me zotit Trump dhe sekretarit të shtetit të Georgias, Brad Raffensperger, gjithashtu republikan. Telefonata shënon një tjetër përpjekje të zotit Trump në vazhdim e pretendimeve të tij mbi manipulimin në zgjedhje. Në bisedë, presidenti Trump paralelisht e mburte, i lutej dhe kërcënonte zotin Raffensperger me pasoja të paqarta penale në përpjekje për të zhbërë humbjen në këtë shtet ndaj presidentit të zgjedhur Joe Biden. Gjatë telefonatës, zoti Raffensperger dhe këshilltari juridik i zyrës së tij i hodhën poshtë pohimet e zotit Trump. Zoti Raffensperger i tha presidentit se ai po mbështeste teori konspirative tashmë të zhvlerësuara ndaj atyre që ai cilësoi si zgjedhje të lira e të drejta. Ajo që duhet të bëjë është thjesht të gjejë 11.780 vota ose një më shumë se sa kemi, sepse ne e fituam këtë shtet, tha zoti Trump gjatë telefonatës duke këmbgulur se nuk ekzistonte asnjë mundësi që ta kishte humbur garën në këtë shtet. Georgia është një nga disa shtetet kyçe në të cilin zoti Trump humbi gjatë zgjedhjeve të 3 nëntorit, por që prej asaj kohe ai ka bërë akuzat pabazuara për manipulime dhe është përpjekur të përmbys rezultatin. Ndërkohë, presidenti Donald Trump dhe presidenti zgjedhur Joe Biden shkojnë sot në Georgia, dita e fundit e fushatës para balotazhit për dy vende që do të vendosin se cila parti do të ketë shumicën në Senat. Presidenti Trump shkon në qytetin Dalton për një tubim në mbrëmje në mbështetje të senatorëve republikan David Perdue dhe Kelly Loeffler. Zoti Biden do të jetë në Atlanta për të shtuar shanset e kandidatit demokrat John Ossoff, i cili garon ndaj senatorit Perdue dhe të pastorit Rafael Warnock, që kandidon për ballë senatores Loeffler. Të dyja garat për senatin kaluan në balotazh pasi asnjë prej kandidatëve nuk fitoi shumicën e duhur të votave në zgjedhjet e 3 nëntorit. Shteti Georgias vazhdon të jetë në qendër të pretendimeve të përsëritura të pabazuara të zotit Trump për mashtrim me votat. Zyrtarët shtetëror të zgjedhjeve, përfshirë republikanët mes tyre, kanë pohuar se numërimi ka qenë i sakt dhe se gjykatat e shumta i kanë hedhur poshtë sfidat ligjore të ngritura nga fushata e zotit Trump. 10 ish sekretarët amerikan të mbrojtjes kanë dalë publikisht me një deklarat kundër përfshirjes së ushtrisë në përpjekje për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve. Përmes një letre me tone të forta, ish zyrtarët e lartë të administratave të mëparshme, si demokrate ashtu edhe republikane, i bëjnë thirrje udhëheqjes aktuale të Pentagonit të rezistojë përpjekjeve që sipas tyre mund të çojnë në një drejtim të rrezikshëm, të paligjshëm dhe antikushtetues. 10 ish sekretar amerikan të mbrojtjes thanë të dielën në një artikull opinion të botuar në gazetën Washington Post se ushtria nuk duhet të luajë rol në përpjekjet e presidentit Trump për të bllokuar transferimin e pushtetit tek presidenti i zgjedhur Joe Biden. Ky grup që përfshin ish sekretarin e mbrojtjes Mark Esper, i cili u shkarkua muaj më parë nga presidenti Trump, si dhe pararendsin e tij James Mattis,
tha se ka ardhur koha që presidenti të pranoj se i humbi zgjedhjet dhe se Zoti Biden do të marë drejtimin e vendit më 20 janar. Zgjedhjet u bën, rinumrimi dhe rishikimi kanë përfunduar. Sfidat ligjore janë shqyrtuar nga gjykatat, guvernatorët kanë certifikuar rezultatet, kolegji elektoral ka votuar, ka mbaruar koha për të ngritur pikpyetje për rezultatin, thuhej në artikullin e tyre opinion. Grupi përfshin edhe ish-nën presidentin Dick Cheney dhe ish-sekretarin e mbrojtjes Donald Rumsfeld. Ish-zyrtarët e lartë i kujtojnë shefit në detyrë të Pentagonit Christopher Miller të mos luaj rol në përpjekjet e presidentit për të mbajtur pushtetin dhe të ndihmoj administratën e ardhshme demokrate në këtë tranzicion. Përpjekjet për të përfshirë forcat armatosura për të zgjidhur sfidat ndaj zgjedhjeve do të na çonin në një drejtim të rrezikshëm, të paligjshëm dhe antikushtetues. Zyrtarët civil dhe ushtarak që drejtojnë dhe zbatojnë një përpjekje të tillë do të japin llogari, përfshirë para akuzash penale, thuaj në artikull. Artikulli mban emrat e ish-zyrtarëve republikanë demokrat, ndërto edhe Ashton Carter, William Cohen, Robert Gates, Chuck Hagel, Leon Panetta dhe William Perry. Presidenti i zgjedhur Biden tha në mes të dhjetorit se disa zyrtarë të Pentagonit kishin refuzuar t'i ofronin ekipit të tranzicionit informacionin e nevojshëm. Sekretari i mbrojtjes në detyrë ka hedhur poshtë komentet për probleme në informimin e ekipit të presidentit të ardhshëm. 10 ish-zyrtarët theksuan rëndësinë e një tranzicioni të rregullt të pushtetit, si mas për të garantuar ndër të tjera mbarvajtjen e angazhimeve ushtarake që vazhdojnë Shtetet e Bashkuara jashtë vendit. Inaugurimi i presidentit të zgjedhur Joe Biden më 20 janar do të përfshijë një paradë virtuale në të gjithë Amerikën në përputhje me kufizimet e koronavirusit, njoftuan organizatorët. Pas ceremonisë së betimit në pjesën perëndimore të Kapitolit në Washington, Zoti Biden dhe bashkëshortja Jill Biden bashkë me zëvendës presidentën e zgjedhur Kamala Harris dhe bashkëshortin Doug Emhoff do të marrin pjesë në një ceremoni ushtarake siç e kërkon tradita, ku presidenti inspekton gatishmërinë e trupave. Gjithashtu, sipas traditës, Zoti Biden do të shoqërohet nga përfaqësues të gjitha armëve të ushtrisë në një segment rruge deri në shtëpinë e bardhë. Sipas komitetit për inaugurimin e presidentit, në të gjitha këto ceremoni do të zbatohet distancimi fizik. Qëllimi sipas komitetit është që popullit amerikan dhe botës të jepen imazhet historike të presidentit të zgjedhur që shkon në shtëpinë e bardhë pa praninë e turmave të mëdha. Ditët e fundit punëtorët filluan të çmontonin një stand parade para shtëpisë së bardhë, ndërsa ekipi i tranzicionit i Zotit Biden vazhdon të përgatitet për ceremoni që do të jenë kryesisht virtuale. Britania filloi sot vaksinimin e popullsisë me vaksinën e prodhuar nga Universiteti i Oxfordit dhe kompania AstraZeneca, duke nisur nga të moshuarit dhe njerëzit më në rrezik. Ndërkohë, një rritje e re e rasteve me COVID-19 kërcënon të mbingarkojë spitalet e vendit. Britania e quhet një triumf shkencor. Administrimi i vaksinës së AstraZeneca-s sot tek 82-vjeçari Brian Pinker, pacient me dializ që u bë personi i parë që mori vaksinën pas provave klinike. Jam shumë i kënaqur që po marr vaksinën për COVID-19 sot dhe jam me të vërtet krenar që ajo është krijuar nga Oxfordi. Më pak se një muaj më parë, Britania u bë vendi i parë që filloi përdorimin e vaksinës së zhvilluar nga kompanitë Pfizer dhe BioNTech. E gjashta në botë për nga numri i vdekjeve me COVID-19 dhe një nga vendet më të goditura nga kriza ekonomike që ka shkaktuar pandemia, Britania po përballet me një shtim të rasteve të reja ditore të nxitura nga një variant i ri i virusit. Me gjithë shqetësimet e shprehura nga disa mjek dhe shkencëtar, Londra po i jep parësi dhënies së dozës së parë të një vaksine tek sa më shumë njerëz që të jetë mundur, duke mos pritur për të siguruar dozat e dyta. Shfaqja e një varianti të ri të koronavirusit po e komplikon përgjigjen ndaj COVID-19 dhe mund të detyrojë vendosjen e kufizimeve të reja kombëtare. Duke vizituar sot një spital të Londrës, kryeministri Boris Johnson tha se kufizimet e reja ishin të pashmangshme. But I think there's, you know, if you look at the numbers. Nëse shikoni shifrat, nuk ka dyshim që do të duhet marrim masa më të ashpra. Ne do t'i shpallim ato në kohën e duhur. Qeveria britanike ka siguruar 100 milion doza të vaksinës Oxford AstraZeneca, të cilat mund të ruajnë në temperatura nga 2 deri në 8 gradë Celsius. Vaksina e krijuar nga AstraZeneca dhe Universiteti i Oxfordit shihet si veçanërisht
e rëndësishme për të luftuar pandeminë në botën e zhvillim, pasi është më e lirë dhe më e lehtë për të shpërndarë. Këtu në Shtetet e Bashkuara, më shumë se 350.000 njerëz kanë humbur jetën deri tani nga koronavirusi. Kjo shifër është rreth 1/4 e vdekjeve në të gjithë botën. Presidenti Donald Trump tha në Twitter se numri infektimeve dhe i vdekjeve në vend është ekzageruar për shkak të mënyrës se si llogariten ato, por eksperti kryesor i sëmundjeve infektive Anthony Fauci nuk mendon kështu. Më shumë se 350.000. Ky është numri njerëzve në SBA që vdishin nga COVID-19, sëmundja e shkaktuar nga koronavirusi. Kjo shifër është rreth 1/4 e vdekjeve totale në botë. Presidenti Donald Trump tha në Twitter se numri i rasteve dhe vdekjeve në vend është i zmadhuar për shkak të mënyrës se si përllogariten rastet. Dr. Anthony Fauci, eksperti kryesor i sëmundjeve infektive, nuk pajtohet. Vdekjet janë vdekje të vërteta. Dua të them se krejt çfarë duhet të bëni është të dilni në terren, të shkoni në spitale dhe të shihni punën e stafit shëndetësor. Ata ndodhen në një situatë stresuese. Përpjekjet për të vaksinuar njerëzit nuk ecën me ritme të shpejta. Deri më 31 dhjetor janë vaksinuar 2.3 milion banor, vetëm një pjesë e synimit të caktuar nga qeveria për vaksinimin e 20 milion njerëzve. Fauci qëndron tek për llogaritja e gabuar për furnizimin me vaksina dhe mungesa e koordinimit mes qeverisë federale, shteteve dhe qeverive lokale. Duhet të ketë ndërveprim të vërtet, një partneritet i vërtet mes qeverive federale dhe shteteve. Këtë po përpiqemi të bëjmë. Shpresojmë që kjo të realizohet në fillim të këtij viti. Presidenti Trump tha se qeveria federale ka shpërndar vaksinat, por shtetet janë ato që duhet të përshpejtojnë administrimin e tyre. Virusi dhe fushata e vaksinimit është një garë që SBA shpreson të fitojë në vitin e ri. Shtetet e Bashkuara thanë se do të vazhdojnë të kërkojnë ekstradimin e themeluesit të WikiLeaks, Julian Assange, pas vendimit të një gjyqtare britanike që ai të mos ekstradohet për të përballur me akuza penale. Shtetet e Bashkuara e akuzojnë 49-vjeçarin Assange, të lindur në Australi, për 18 vepra penale në lidhje me publikimin nga WikiLeaks të një sasie të madhe dokumentash sekrete, ushtarake dhe diplomatike. Zyrtarët amerikanë thonë se publikimi tyre ka rrezikuar jetë njerëzish. Qyqtarja Vanessa Baraitser vendosi të hënën që Assange të mos ekstradohet, duke argumentuar se problemet e tij të shëndetit mendor e vënë atë në rrezik për vetvrasje. Prokurorët amerikanë thanë se do të apelojnë vendimin në gjykatën e lartë të Londrës dhe çështja mund të shkojë deri në gjykatën e lartë të Mbretërisë së Bashkuar. Të mërkurën, avokatët e Assange-it do të kërkojnë lirim me kusht për klientin e tyre, i cili e ka kaluar pjesën më të madhe të dekadës së fundit në burg ose në vetizolim. Ekipi i tij ligjor ka argumentuar se i gjithë procesi i prokurorisë ka qenë motivuar politikisht, i mundësuar nga administrata e presidentit Donald Trump, dhe se ekstradimi i tij do të përbënte një kërcënim të rëndë për punën e gazetarëve. Megjithëse gjyqtarja Baraitser hodhi poshtë argumente se ekstradimi duhet ndalur pasi kjo do të shkelte lirinë e shtypit ose të fjalës për Assange-in, ajo tha se ekzistonte rreziku real që ai të bënte vetvrasje nëse do të mbahej në një burg të sigurisë maksimale në Shtetet e Bashkuara. Assange ka vuajtur disa herë nga depresioni i rëndë, tha ajo. Prokurorët amerikanë dhe zyrtarët perëndimor të sigurisë e shohin themeluesin e faqes WikiLeaks si një armik të rrezikshëm të shtetit dhe thonë se veprimet e tij vënë në rrezik jetën e disa agjentëve, emrat e të cilëve ishin në materialet e publikuara nga WikiLeaks. Kosova shënoi një shtim të vrasjeve dhe veprave të tjera penale gjatë vitit që u mbyll, sipas të dhënave të policisë. Policia thotë se pandemia e ka vështirësuar mjaft punën e saj në terren, ndërkohë që sociologët dhe ekspertët e sigurisë kanë shpjegimet e tyre për shkaqet e kësaj dukurie. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Në Kosovë gjatë vitit që e lan pas, numri i vrasjeve ka shënuar rritje për 36.47% sipas të dhënave të policisë. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Baki Kelani në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se vrasjet dhe dhuna në familje hyjnë në kategorinë e veprave penale që kanë shënuar rritje gjatë vitit 2020. U mund të them që nga 19 raste sa ka qenë në periudhën e njëjtë 11 muajore të vitit 2019,
në periudhën e njëjtë 11 mujore të vitit 2020 janë evidentuar 25 raste, pra nga 19 sa kanë qenë në periudhën e kaluar. Ekspertë të sigurisë dhe sociologjisë shpjegojnë lidhjen ndërmjet situatës me pandeminë e COVID-19 që goditi Kosovën përgjatë vitit 2020 dhe shtimin e veprave penale në vend. Edhe ka pasur plagosje edhe të pjesëtarëve të kompanive private sigurisë, por njëkohësisht të zyrtarëve policor. Edhe normal në aspekte tjera ka ndikuar varfrinë e qytetarëve që realisht ka reflektuar edhe me rritjen e veprave penale sidomos të vjedhjeve. Në këtë periudhë jashtëzakonisht të vështirë kemi akumulim të stresit edhe të frustrimeve të ndryshme të cilat për cilat mund të jetë edhe ndonjë arsye irracionale që të shpërthejnë dhe kështu sikoj të ndikojnë në rritjen e krimeve ta zëm të dhunës në familje. Një aspekt tjetër është pasiguria shtetërore, institucionale, sepse përderisa ta zëm në Sloveni ka pas 7 raunde të ndihmës ndaj qytetarëve, në Kosovë ka pas shumë pak edhe ka pas probleme logistike, kështu që individet kanë pas një lloj dyshimi në përkrahjen shtetërore për këtë periudhë, mirë po edhe për të ardhmen, për periudhën e rimëkëmbjes. Zoti Kelani thot se shkalla e infektimeve në radhët e policisë së Kosovës me COVID-19 e ka vështirësuar në mas të madhe punën e saj. Në situatat caktuara, policia e Kosovës është dashur të jetë në pika kontrolli statike, është dashur të jetë në qytete apo zonat caktuara që kanë qenë të karantinuara, të jetë 24 orë në ato lokacione, mirë po me qëllim që të arrijmë të kemi rezultate pozitive, të arrijmë të kemi sukses edhe në këtë fushë, ne shpesh kemi kaluar nga orari 8 orësh në orar 12 orësh, në mënyrë që të kemi personel më të mjaftueshëm në teren. Ai thot se 13 pjesëtarë të policisë humbën jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Të infektuar janë evidentuar diku 1241 punonjës, përfshirë stafin uniformuar dhe atë civil, ndërsa aktiv ende janë dikon 244 punonjës. Shumica prej tyre, rreth 240 janë të liruar në shtëpi dhe dikon 3 apo 4 prej tyre janë duke u trajtuar në spital. Eksperti i sigurisë Nureddin Ibishi mendon se ulja e numrit të policëve në detyre ka dobësuar përmbushjen e detyrave të policisë dhe për këtë arsye ajo duhet të punoj për zgjerimin e burimeve njerëzore. Realisht të bëhet disa kërkesa me një projekt ligj që bëhet pensionimi parakoshëm, por për shkak të mundësive financiare, nuk arrita ajo ku është planifikuar se moshën 55 vjeçare të lirohen ata policë që realisht kanë probleme shëndetësore, por edhe aspektin e pleqërisë, kështu që të rinovohen me gjeneratat e reja. Sociologu Artan Muhaxheri thot se pasojat sociale të pandemisë do të vazhdojnë të shpërfaqen, prandaj autoritetet duhet të punojnë edhe për rimëkëmbjen emocionale të qytetarëve. Gjithsesi, institucionet duhet kërkojnë edhe ndihmë, pse jo edhe jashtë Kosovës, pra me ekspertizë në trajtimin e situatave të këtilla, të rimëkëmbjes jo vetëm ekonomike, por edhe emocionale, edhe sociale në përgjithësi, edhe kulturore, sepse pandemia ka qenë një lloj shoku i përgjithshëm, një lloj tronditje kolektive, edhe për këtë arsye edhe reagimet do duhet jenë sa më të fokusuara dhe sa më komplekse. Përgjatë vitit 2019, në Kosovë ishin arrestuar 8619 persona për vepra penale, derisa gjatë vitit 2020 ky numër ka shkuar në 9715. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Rikthehemi tek zhvillimet politike këtu në Shtetet e Bashkuara. Siç kemi njoftuar të martën në shtetin jugor të Georgias, do të mbahen zgjedhjet e rëndësishme me balotazh ku do të përcaktohen dy vende të Senatit. Akuzat rreth zgjedhjeve presidenciale të nëntorit në këtë shtet ende vazhdojnë, por retorika rreth mashtrimeve zgjedhore ka arritur nivele të rrezikshme, duke hedhur hije mbi balotazhin e 5 janarit. Protestuesit të mbështetur nga presidenti Trump vazhdojnë të thonë se ai ishte fituesi i vërtetë i zgjedhjeve presidenciale të nëntorit,
është një pretendim që vetë presidenti e ka bërë në mënyrë të përsëritur. Me një të shtypur të butonit, me ndryshimin e një çelësi mund të kthesh votën e Trumpit për Bidenin. Çfarë lloj sistemi është ky? Por këto dhe pretendimet tjera të papazuara për mashtrim janë hedhur poshtë nga zyrtarët e zgjedhjeve të të dyja partive dhe nga pothuajset gjithë vëzhguesit, cilët nuk shohin prova se vota është manipuluar. William Barr, i cili dha dorëheqjen si prokurori përgjithshëm 23 dhjetor, gjithashtu nuk gjeti prova për mashtrim të gjerë. Një profesor i shkencave politike shkon më tej. Këto ishin ndoshta zgjedhjet më të mira që Shtetet e Bashkuara kanë bërë ndonjëherë. Në parim, pjesëmarrja ishte kaq e madhe dhe u menaxhuar shumë mirë. Pothuajse nuk ka raste të dokumentuara të ndonjë problemi serioz në zgjedhje. Megjithatë, pretendimet e vazhdueshme po ndikojnë në zgjedhjet e balotazhit të së martës në Georgia për dy vendet e Senatit. Rezultatet e këtij votimi do të përcaktojnë se cila parti kontrollon Senatin. Pretendimet për paregullsi në fletvotimet me postë dhe akuzat kundër makinerive të kompjuterizuara të kompanisë Dominion për numërimin e votave kanë ngritur dyshime tek disa amerikanë. Dyshime këto të nxitura nga presidenti Trump. Fatkeqësisht në Georgia po përdorin të njëjtin sistem të tmerrshëm të kompanisë Dominion. Kompania Dominion thot se punojësit e saj kanë marrë kërcënime me vdekje bazuar në akuzat pa baza. Mbështetësit e Trumpit dhe zyrtarët republikan kanë ngritur më shumë se 50 çështje gjyqësore, duke u përpjekur të përmbysin rezultatet në shtetet e lëkundura ku Biden i fitoi, por pa sukses. Një përpjekje për ta çuar çështjen e tyre në gjykatën e lartë u dënua nga zoti Biden. Kjo manovër ligjore është një orvatje e zyrtarëve të zgjedhur të një grupi shtetesh për të përpjekur që gjykata e lartë të skualifikonte votat e më shumë se 20 milion amerikanëve në shtetet e tjera. Një rinumërim i votave në Georgia konfirmoi fitoren e zotit Biden atje. Zyrtari më i lartë i zgjedhjeve në Georgia, një republikan, tha se çështja në shtetin e tij kishte përfunduar. Unë i përmbajem moto se shifrat nuk gënjejnë. Deklarata e tij çoi në kërcënime ndaj punonjësve të shtetit. Një tjetër zyrtar i zgjedhjeve në Georgia bëri një thirrje në fillim të dhjetorit. Mr. President, Zoti President, ju nuk i keni dënuar këto veprime dhe këtë lloj gjuhe. Senator, ju nuk e keni dënuar këtë gjuhë apo këto veprime. Kjo duhet marr fund. This has to stop. Disa republikanë të Senatit e pranojnë fitoren e Bidenit, por pretendimet e Trumpit për mashtrime kanë krijuar shqetësime për zgjedhjet në Georgia, shumë të rëndësishme për të dyja partitë. India miratoi përdorimin emergjent të dy vaksinave kundër COVID-19-s, duke hedhur bazat për atë që mund të jetë programi më i madh i vaksinimit në botë. Kjo rrit shpresat për frenimin e pandemisë në vendin ku numri i infeksioneve të reja ka shënuar rënje javët e fundit. Dozat e para të vaksinës do të fillojnë të jepen këtë muaj në Indi pas autorizimit të vaksinës së kompanisë AstraZeneca, që po prodhohet nga Instituti Serum i Indisë, dhe një vaksine tjetër të quajtur Covaxin, e cila është zhvilluar nga kompania vendase Bharat Biotech. Kryeministri Narendra Modi e quajti këtë një pikëthese vendimtare në luftën kundër pandemisë. Bharat ki vaccine production. Vendi ka vendosur objektivin ambicios të imunizimit të 300 milion njerëzve deri në gusht, përfshirë punonjësit e kujdesit shëndetësor, personelin e sigurimit, banorët mbi 50 vjeç dhe ata me probleme shëndetësore. India tashmë ka filluar të përgatiste mjediset për ruajtjen e temperaturat të ftohta të vaksinave dhe trajnimin e punonjësve shëndetësor për të realizuar njën nga programet më të mëdha të vaksinimit në botë. Përgatitjet janë bërë plotësisht duke përfshirë anën logjistike në bashkëpunim me qeveritë ndryshme të shteteve. Gjithçka varet sigurisht nga sasia e vaksinave në dispozicion dhe personeli shëndetësor. Sistemi i shpërndarjes u testua me një provë mbarkombëtare të shtunën. Masat tona përgatitore janë të kënaqshme. Ne kemi një dhomë pritjeje, dhomën tonë të vaksinimit dhe zonën e monitorimit. India e fillon procesin e vaksinimit me një avantazh pasi më shumë se 50 milion doza të vaksinës së kompanisë AstraZeneca janë siguruar nga Instituti Serum, prodhuesi më i madh i vaksinave në botë.
por janë ngritur shqetësime në lidhje me mungesën e të dhënave të duhura për vaksinën e zhvilluar në vend, e cila ende është në fazën e tretë të provave klinike. Ekspertët shëndetësor janë optimist, ata thonë se vaksina do të sigurojë mbrojtje edhe nga lloji shumë më ngjitës i koronavirusit i zbuluar në Britani. Rreth 30 raste me këtë lloj të ri të COVID-19-s kanë shkaktuar shqetësime në një kohë kur numri i infeksioneve të reja ka shënuar rënje në Indi. The virus will not be able to evade. Virusi nuk do të jetë në gjendje të shmanget antitrupave të nxitur nga vaksina, kështu që nuk ka gjasa që të ketë ndonjë problem të rëndësishëm në lidhje me këtë çështje. Vaksinat po sjellin shpresë në vendin ku virusi ka infektuar më shumë se 10 milion njerëz dhe ka shkaktuar vdekjen e gati 150 mijë njerëzve të tjerë. India, një vend me 1.3 miliard banor, ka numrin e dytë më të madh të rasteve me COVID-19 në botë. Vaksina ju mbron nga kjo sëmundje e rëndë dhe do të jetë shumë e rëndësishme për shpëtimin e jetës. Ajo do të jetë e rëndësishme edhe për të rinjtë e infektuar që nuk shfaqin simptoma, sepse tani ne e dim se ata pasojnë dëmtime fillimisht të padukshme në mushkëri dhe zemër. Të dyja vaksinat mund të ruhen në frigorifer të zakonshëm dhe janë me kosto më të përballueshme krahasuar me ato të kompanive Pfizer dhe Moderna. Viti që sapo u mbyll solli disa ndryshime në Rusi. Rusët votuan në një referendum kombëtar për të miratuar ndryshime në kushtetutën e tyre, duke përfshirë një amendament që i jep presidentit Vladimir Putin të drejtën për ta mbajtur postin deri në vitin 2036. Pyetja që shtrohet tani është nëse ai do ta bëjë një gjë të tillë. Pas 20 vjetësh në pushtet, arritja më e madhe politike e presidentit Vladimir Putin gjatë vitit 2020 ishin reformat kushtetuese që ndryshojnë kufizimet për mandatin e tij presidencial. Një referendum kombëtar i miratuar këtë verë lejon udhëheqësin rus të qëndrojnë në Kremlin edhe për një pjesë të mirë të dekadës së ardhshme, megjithëse tani për tani zoti Putin nuk po shprehet për planet e tij. Formalisht. Nga një këndvështrim zyrtar njerëzit e kanë thënë fjalën e tyre: "A do ta bëj apo jo, do të shohim." Presidenti Putin e justifikoi reformën duke thënë se shmang statusin e qeverisjes pa kompetenca në mes të mandateve, por është një mandat që ka ardhur me sfida të reja të papritura, thonë vëzhguesit politik. The system is very much oriented. Sistemi është i orientuar në mënyrë të tillë që ai të jetë në qendër të tij. Kjo është ajo që e bën atë të ndihet krenar, që ka qenë ai që i ka dhënë formë vendit. Pandemia globale e koronavirusit jo vetëm që ka transformuar jetën e rusëve, por e ka vendosur zotin Putin në një rol të panjohur, një udhëheqës botëror që u desh të tërhiqej nga skena globale për të marrë me një krizë shëndetësore kombëtare dhe pasojat e saj ekonomike. A ishte mësuar të shfaqte një imazh të fortë të Rusisë duke goditur Shtetet e Bashkuara dhe duke u ngritur në skenën ndërkombëtare. Ai nuk merrej me probleme sociale, pensione dhe kujdes shëndetësor. Deri para pandemisë. Në vitin 2020, zoti Putin u përball me paknajsi në rritje lidhur me menaxhimin e koronavirusit, një ekonomi të dobësuar dhe stilin e tij të qeverisjes me grusht të hekurt. Helmimi që përpak i mori jetën udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalni në Siberi në gusht, shtroi gjithashtu pikpyetje rreth kufizimit të lirive politike nën pushtetin e presidentit Putin. Të rinjtë rusë në veçantë janë skeptik ndaj perspektivës së zotit Putin si presidenti përjetshëm. Nëse i pyet njerëzit drejt për drejt, a doni që Putini të qëndroj deri në vitin 2036, shumica do thot jo. Një mori ligje është të reja shtypse dhe një klauzol për imunitet për ish presidentët, lën të kuptohet se udhëheqësi rusë po i mbulon të gjitha bazat, pasi me gjithë se mbetet figura komanduese politikës ruse, tani për tani, vendimet në bitardhme në ti politike thjesht janë shtyrë, nuk janë zgjidhur. Kjo me sa duket e lë vendin në pasiguri për vitin 2021 e mëtej. Këtu e përfundojmë ditarin për sonde, mirë pafshim.